Edhe këtë kishte mangut Marshalli. Artan Hoxha publikon foton e Bashës dhe Berishës dhe bën deklaratën e fort. E po paska dhe më keq. Gazetari investigativ Artan Hoxha ka ironizuar zhvillimet më të fundit politike në vendin ton përmes një shprehje që Ramush Radina i ka thënë në sy Merkelit dhe Macronit. Nuk më haluli, histori kjo që është bërë publike nga kryeministri Rama. Mirë po Hoxha shkruan se ka edhe më keq dhe këto e dëshmoj si pas ti Lulzim Basha me vendimin që mori për përjashtimin e Sali Berishës. Ja dhe postimi plot. Si ishte ajo shprehje e Ramushit, nuk më haluli. E po pas ka edhe më keq, kur Lulit nuk i haluli për Berishën, u bubuja. Edhe këtë kishte mangut Marshalli.